Drejtoria e përgjithshme e shërbimit të transportit rrugor ofron për qytetarët një platformë online e cila mundëson për herë të parë të dhëna statistikore mbi mjetet e regjistruara dhe lejt drejtimet, por gjithashtu dhe informacion për shërbimet e ofruara nga kjo drejtori. Open Data është platforma e cila synon transparent dhe komunikim më të mirë me qytetarët, ku thjesht nëpërmjet targës së mjetit mund të marrësh informacione të ndryshme. Sipas juristit të Drejtorisë Rajonale të Shërbimit të Transportit Rrugor Korç Ardion Manoku, më parë qytetarët nuk kanë pasur akses në këtë dhëna. Tashme në përmjet kësaj platforme, qytetarët mund të kejnë akses në të dhena statistikore dhe grafika të ngritura në trajtë shifrash dhe përshindje që ndihmojnë individet, subjektet dhe institucionet të ndryshme për qëllime kërkimore dhe studimore. Si që shpreur edhe më parë manoku, transparenca dhe komunikimi me qytetarët është parësore të kjo dritori, ku dhe pak muaj më parë, dritoria e përgjithme e shërbimit të transportit rrugor, ka ndërmar një fushat me sloganin Zëri Udë Gjojt. Kjo për të ardhur në ndim qytetarve për shdo shqetsim dhe ankes që ata mund të kenë.